Të nderuar teleshikues, mirë se vini në emisionin tuaj të përditshëm Zgjohuni me ne. Data sot shënon 8 mars dhe ne si çdo ditë tjetër do të kthehemi pas në histori, art dhe kulturë. Do të vijmë me ngjarjet më të rëndësishme të datës 8 mars dhe do të kthehemi në vitin 1911, kur për herë të parë u festua Dita Ndërkombëtare e Gruas në disa vende të Europës, si Austri, Danimarkë, Gjermani dhe Zvicër. Më vonë në vitin 1917, gratë ruse dolën në rrugë për të kërkuar bukë dhe paqe, duke ndezur kështu revolucion që do të rrëzonte carin. Në një tjetër cep të historisë, Lufta e Dytë Botërore po sillte ndryshime dramatike. Më 8 mars të vitit 1942, Japonia pushtoi ishullin Java në Indonezi, duke zgjeruar sundimin e saj në Azi. Ndërkohë në vitin 1971 në Bangladesh, lufta për pavarësi po ndizte shpresat e një populli të shtypur. Luftëtari i lirisë, Ziaur Rahman, shpalli pavarësinë nga Pakistani, duke hapur një kapitull të ri për vendin. Dhe në vitin 2014, një nga misteret më të mëdha të aviacionit ndodhi kur avioni i Malaysia Airlines MH370 u zhduk pa lënë gjurmë gjatë një fluturimi nga Kuala Lumpuri në Pekin. Por 8 marsi ka parë gjithashtu dhe lindjen e disa nga personaliteteve më të shquara të historisë dhe në vitin 1714 lindi Carl Philipp Emanuel Bach, djali i madh i kompozitorit të madh Johann Sebastian Bach, i cili do të linte gjurmë të thellë në muzikën klasike. Otto Hahn, kimisti gjerman që do të fitonte më vonë çmimin Nobel për zbulimin e ndarjes bërthamore, lindi në këtë datë të vitit 1879. Në botën e artit, Alan Hale Jr., aktor i njohur për rolin e tij në Gilligan's Island, erdhi në jetë në vitin 1921. Mickey Dolenz, bateristi i grupit të famshëm The Monkees, lindi në këtë datë të vitit 1945. Ndërsa në vitin 1976 në Hollywood do të lindte Freddie Prinze Jr., një aktor i njohur për rolet e tij në filma si I Know What You Did Last Summer. Nga ana tjetër, 8 marsi ka shënuar dhe fundin e rrugëtimit të disa nga personaliteteve më të rëndësishme të historisë. Në vitin 1702, mbreti Wilhelm i III i Anglisë u nda nga jeta duke lënë pas një epokë të trazuar në historinë britanike. Millard Fillmore, presidenti i 13 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, vdiq në këtë ditë të vitit 1874. Ndërsa William Howard Taft, i cili shërbeu si president dhe më pas si kryetar i Gjykatës së Lartë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ndërroi jetë në vitin 1930. Në botën e sportit, Joe DiMaggio, një nga figurat më të mëdha të bejsbollit amerikan, u shua në vitin 1999. Ndërsa në vitin 2013, historia do të mbyllte një kapitull të errët me vdekjen e Ieng Sary, një nga themeluesit e Khmer Rouge, regjimit famëkeq të Kamboxhias. Tani ju ftoj të ndiqni rubrikën Ne dhe Shëndeti. Sot kam përzgjedhur për të folur rreth vlerave ushqyese të patateve. Patatja, e cilësuar edhe si mbretëresha e bimëve barishtore, është një aleate e fuqishme për shëndetin tonë. Ajo përmban potasium, vitaminë C, karbohidrate, të cilat ndikojnë për të neutralizuar diabetin, ndihmojnë kockat dhe hidratojnë lëkurën. Patatet rezultojnë të pasura me vitaminë C, përmes së cilës organizmi jonë bën të mundur riparimin e indeve të shkaktuara dhe të shkatërruara nga radikalet e lira. Prania e potasiumit i bën ato shumë të vlefshme në luftën kundër hipertensionit. Ndihmojnë jashtëzakonisht aparatin tretës, janë bashkëpunëtore kundër formimit të hemorroideve. Patatet janë shumë të pasura me karbohidrate komplekse, tejet të këshillueshme për këdo që vuan nga diabeti. Karbohidratet komplekse në fakt duhet të shpërbëhen në sheqerna të thjeshtë përpara se të jenë gëlltitur. Pasi mbajnë në kontroll gliceminë, patatet të japin ndjesinë e ngopjes, çka ndihmon në mbajtjen nën kontroll të urisë dhe humbjes së peshës. Prania e vitaminës C dhe B komplekse ndihmojnë në thithjen e duhur të këtyre karbohidrateve. Tretja, meqenëse patatet përmbajnë karbohidrate, ato treten lehtë dhe lehtësojnë tretjen. Kjo veti i bën patatet një ushqim të mirë për pacientët dhe për ata që nuk tresin dot ushqimet e forta, por që kanë nevojë për energji. Kujdesi i lëkurës, vitamina C dhe B kompleks, si dhe mineralet, kalium, magnez, fosfor dhe zink, janë të vlefshme për lëkurën. Reumatizma, vitaminat, kalciumi dhe magnezi në patate ndihmojnë për një lehtësim në reumatizëm. Patatet janë shumë efektive në inflamacionin e brendshëm apo të jashtëm. Ato heqin inflamacionin te zorrët dhe ndihmojnë sistemin tretës. Funksionimi i duhur i trurit varet shumë nga niveli i glukozës, i furnizimit me oksigjen, nga disa përbërës të kompleksit B, nga disa hormone, aminoacide dhe acide yndyrore, siç është omega 3. Patatja mbulon pothuajse të gjithë nevojat e përmendura më lart. Ajo është e pasur me karbohidrate, dhe mban në nivele të duhura glukozën në gjak, e cila nuk lë për lodhje trupin dhe bën atë aktiv. Oksigjeni i cili dërgohet në tru me anë të hemoglobinës në gjak, ka përbërës kryesor hekurin. Patatet përmbajnë shumë hekur dhe kështu ndihmojnë për këtë funksion. Fosfori dhe zinku, të gjetura në patate, janë të vlefshme për trurin. Përveç vitaminave B kompleks dhe C, mineraleve dhe fibrave, patatet përmbajnë substanca të quajtura karotenoid, lutein dhe zeanthin, të cilat janë të dobishme për zemrën dhe organet e tjera të brendshme. Por, përsëri, patatja ngre nivelin e glukozës në gjak dhe konsumimi i tepërt mund të çojë në trashje gjaku, gjë e cila mund të vërë në presion të madh zemrën dhe nuk rekomandohet për njerëzit diabetikë. Gurët në veshka Gurët në veshka janë shkaktuar kryesisht nga niveli i lartë i acidit urik në gjak. Në raste të tilla, proteinat duhet të shmangen, veçanërisht proteinat shtazore, të tilla si mishi, karkalecat dhe ushqimet e detit. Hekuri dhe kalciumi gjithashtu ndihmojnë në formimin e gurit. Patatja është e pasur me të dyja këto dhe normalisht nuk përshtatet nga kjo pikëpamje. Por, kjo është shumë e pasur me magnez, i cili refuzon grumbullimin apo depozitimin e kalciumit në veshka dhe në indet e tjera, duke bërë të dobishëm kundër formimit të gurëve. Diarrea. Patatja është një ushqim i pasur me energji për ata që vuajnë nga diarrea, pasi patatet tren, pasi patatet treten lehtë dhe janë të buta. Por konsumimi i madh i tyre mund të shkaktojë diarre për shkak të gëlltitjes së tepërt të nishestesë. Për biografinë e sotme do të flasim për arkitektin e terrorit të Khmer Rouge. Në një cep të errët të historisë së shekullit të 20, një emër që mbolli frikë dhe vuajtje në Kamboxhia, ishte Leng Sary. I lindur më 24 tetor 1925 në Vietnam, ai do të bëhej një nga figurat kryesore të regjimit brutal të Khmer Rouge, një lëvizje komuniste që solli gjenocid dhe shkatërrim në Kamboxhia në vitet 1975-1979. Leng Sary u arsimua në Francë, ku u ekspozua ndaj ideve marksiste dhe u lidh me grupe revolucionare që më vonë do të formonin bërthamën e Khmer Rouge. Me kthimin e tij në Kamboxhë, ai u bë një nga bashkëpunëtorët më të ngushtë të Pol Pitit, liderit famëkeq të regjimit. Sary mori postin e ministrit të jashtëm dhe luajti një rol kyç në propagandën e regjimit, duke u përpjekur të paraqiste Khmer Rouge si një qeveri legjitime, ndërkohë që brenda vendit miliona njerëz po vuanin nën diktaturën e hekurt. Gjatë sundimit që u karakterizua nga spastrimet e dhunshme, puna e detyruar dhe vdekja e rreth 2 milionë njerëzve, Leng Sary ishte një nga figurat më të fuqishme. Ai ishte përfshirë në dërgimin e studentëve kamboxhianë jashtë vendit, shumë prej të cilëve u ekzekutuan pasi u kthyen nën akuzat se ishin armiq të revolucionit. Ndërkohë ai ndihmoi në ekzekutimin e politikave që çuan në zhdukjen masive të inteligjencës kamboxhiane dhe klerit budist. Pas rënies së Khmer Rouge në vitin 1979, Ser u arratis dhe u strehua për shumë vite, derisa në vitin 1996 u dorëzua dhe mori një falje mbretërore. Megjithatë, ai nuk mundi t'i shpëtonte drejtësisë përfundimisht. Në vitin 2007, ai u arrestua dhe akuzua për krime kundër njerëzimit nga një gjykatë e posaçme e mbështetur nga OKB-ja. Deri në momentin e vdekjes së tij më 8 mars 2013, ai mbeti një nga figurat më të urryera të regjimit të Khmer Rouge, pa u përballur ndonjëherë me një dënim përfundimtar. Leng Seri vdiq pa kërkuar falje për veprimet e tij, duke lënë pas një trashëgimi të përgjakshme dhe një histori që ende trondit Kamboxhian dhe botën. Do të vijojmë me rubrikën Kuriozitete dhe sot do të flasim se si lëkura rigjenerohet herë pas here. Lëkura jonë përbëhet nga disa shtresa dhe qelizat e saj të jashtme zëvendësohen rregullisht. Cikli mesatar i rigjenerimit të lëkurës zgjat 28 deri në 40 ditë, që do të thotë se brenda një muaji shumica e qelizave të jashtme të lëkurës janë ndërruar me të reja. Gjatë këtij procesi, qelizat e reja formohen në shtresën bazale të epidermës dhe gradualisht lëvizin drejt sipërfaqes, duke zëvendësuar qelizat e vdekura, të cilat largohen natyrshëm përmes eksfolimit. Kjo është arsyeja pse lëkura jonë duket më e freskët pas një pastrimi apo eksflorimi dhe pse plagët e vogla apo irritimet mund të shërohen relativisht shpejt. Ky proces është gjithashtu një mbrojtje natyrore kundër infeksioneve dhe dëmtimeve të jashtme. Megjithatë, me kalimin e moshës, ky cikël ngadalësohet, duke bërë që lëkura të humbasë elasticitetin dhe të duket më e thatë ose e lodhur. Për ta mbajtur këtë proces sa më efikas, është e rëndësishme të hidratojmë lëkurën, të përdorim kremra mbrojtës nga dielli dhe të ndjekim një rutinë të shëndetshme të kujdesit për lëkurën. Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e motit për territorin shqiptar. Territori shqiptar për datën 8 mars 2025 parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm. Sipas parashikimeve pritet një ditë me kthjellime dhe orë me diell. Temperatura minimale parashikohet të jetë 1 gradë Celsius dhe temperatura maksimale parashikohet të jetë 19 gradë Celsius. Era pritet të fryjë me drejtim nga jugperëndimi me një shpejtësi maksimale e cila do të arrijë deri në 8 metra për sekondë. çka do të bëjë të krijohen dallgëzime 2 deri në 3 ballë. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale për disa nga qytetet kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër, 7 deri në 18 gradë Celsius. Kukës, 4 deri në 17 gradë. Peshkopi, 4 deri në 17 gradë Celsius. Tiranë, 8 deri në 18 gradë. Durrës, 7 deri në 15 gradë Celsius. Kavajë, 7 deri në 16 gradë. Elbasan, 6 deri në 19 gradë Celsius. Berat, 7 deri në 18 gradë. Korçë, 1 deri në 16 gradë Celsius. Vlorë, 6 deri në 17 gradë. Gjirokastër, 4 deri në 15 gradë. Sarandë, 8 deri në 15 gradë Celsius. Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e motit për territorin e Kosovës. Territori i Kosovës për datën 8 mars 2025 parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm. E gjithë dita do të jetë e mbushur me kthjellime dhe orë me diell. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 0 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale parashikohet të jetë 17 gradë Celsius. Era do të fryjë kryesisht nga juglindja me një shpejtësi maksimale e cila do të arrijë deri në 8 metër për sekondë, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale të parashikuara për disa nga qytetet kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovicë, 2 deri në 17 gradë Celsius. Podujevë, Podujevë, 2 deri në 16 gradë. Skënderaj, 0 deri në 16 gradë Celsius. Pejë, 7 deri në 15 gradë. Prishtinë, 4 deri në 17 gradë Celsius. Gjakovë, 5 deri në 17 gradë. 5 deri në 16 Malishevë, 5 deri në 16 gradë Celsius, 10 gradë. Gjilan, 3 deri në 16 gradë. Ferizaj, 4 deri në 16 gradë. Suharekë, Kaçanik, 5 deri në 16 gradë Celsius. Ka Suharekë, 5 deri në 16 gradë. Prizren, 4 deri në 15 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues, jemi në fund të emisionit dhe për ditën e sotme, bashkë do të rishihemi sërish nesër në po të njëjtën orë. Deri atëherë, mirupafshim.